Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fifi prej muajsh ka zyrtarizuar lidhjen e dashurisë me Adis Patushin. Ky fundit kohë më parë ishte i martuar me Androla Dushin, kamartisa e të cilëve kanë edhe një djalë. E ftuar së fundmi në një emision Modelja e Njohur ka folur për Fifin. Teksa u pyet nga moderatorja se çfarë mendon për Fifin, Adrola ka hapitur me fjalët e saj duke thënë: Fifi është një artiste që na ka prekur zemrën të gjithve, e vlerësoj shumë si artiste. Fifi është një nga ata njerëz që i duhet shumë lumturi në jetë dhe ja uroj me gjithë zemër. Beta Drola pas ndarjes nga Adisi është përfolur për një lidhje dashurie që mbetet vetëm në kuadrin e thashe themeve. Deri sot ajo është deklaruar single.